A je si je? mirë? A je rahat? Qysh je? Pa dhe pra që sos kom po. A, Ka- qa të dhe O, pasha zotin. A je Prej- në të të më prit? O, për ty, ta kom shu taksimetrin, se keni pare jo Zvicra. E di- Zvicra ka po. E, Ama na Gjermania. jo. Gjermani, kesh të ju thonë. O, pasha zotin, nga mandoli. Prej kësa për të mirë. Se s'të kom Mirë pa ma që meq. më ka marrë malli. Mirë me. Një shtal pe hojnë të Gjermanisë për gjysht në përkohës një pjanë. S'kam pare me Jo, i, bre. na omër kafe me pi. Që të t'jashtit bre që po vinë. Në Gjermani e në Zvicër, a janë shtrejt minërej dhëmt, a shka puna tyne. Oh, të dhamë të shumë shtrajt. Ma bre, Jo, të dhamë të çdo intervenimi ma i vogël 5.000 për pjetë. Ma bre. Shumë është shtrajt. Edhe shumica nuk paguajnë sigurim, dhëmve, tani do të krejt mi marrë përsi për vetë. A di pse të vetë, habac? Se qa ka ndodhë? U e ko marrë be një, tha veç se e marrë pi jashtit, pi aeroportit, tha drejt, më më qu, tha, te mjeku i dhamve. Po. I dhem ke dhomi, ju ki shaj, bac, merë gjëna, e kom qu e drejt, te një stomatologa, shka i thuj. Shumë mirë i the. Edhe tha rri që të, tha se tut na burrin se kam, tha mama dorën, tha dishte ngushëm se ju të të keni kësis. Kuku. Që sa vjet jenë në Gjermani, tha që 30 vjet. 30 vjet në Gjermani, e bajsha men kjo bac, era parfimit mytë sa atje, Po. shka me pa bac. Kur e ka qelë gujën, krejt kërsh, së kom me pas bombardu NATO. A ma men mas luftë dhe grupa, Po i maj men mirë. qashtu jo kish bo goja, pse bre thash se në rejsh dhamë, tha tu qu pare në shpi. E, Tu dhem ke që kur i ka hi me atë shpricin mjeki, mi ala dham të ja fërku, i dilshin copat e laknorit par vjeqit. Po gjenohi tani s'kimi në rejsh, po mi la bre bac, mi la të shkretit. E, po. Dhe ju bëhe madhe e kalon. 30 vjet bre bac, në Gjermani, e gojen kërsh ashtu, së ko më shu që kartë kamaranit e por, se diti se të gjetë e ven. Ko, non. E, bre.